Mirë, jemi zhvendosur në hapësirën e intervistës, zhvillimet në fakt në Ballkan, ashtu si gjithmonë, edhe në këtë periudhë janë të shumta, ku kryefjala ka të bëjë me artikulimet për korrigjim të kufive mes Kosovës dhe Serbisë, ndërsa edhe ditën e nesër me krerët e vendeve të Ballkanit Perëndimor do të mblidhen në Durrës dhe ku patjetër do diskutohet edhe kjo çështje. Me mua në studio sapo është bashkuar diplomati Agim Nesho. Mirëmbrëma. Kënaqësi që kam në studio. Përpara se t'ju pyes se si e shikoni ju këtë iniciativë, mendoni që kjo do të jetë rruga përmes së cilës do të kalojë edhe njohja e Kosovës nga ana e Serbisë? Unë mendoj që përpjekjet po bëhen që të ketë një njohje të përbashkët, edhe është një realitet i pakthyeshëm që vetë Serbia duhet ta kishte pranuar me kohë. Po kjo nuk ka ndodhur për arsye se vetë klima politike në Serbi është e mbushur me frymë nacionaliste, me probleme të kaluarës, që e pengon të i kaloj këtë gjë. Kjo ka quar në presionet e prezidentit Vučić për gjetur një zgjidhje që ndoshta të afroj ose të bëj atë situatën e barabartë, win-win situation, për një proces historik që tashmë ka mbaruar, si që është çështja e Kosovës. E qartë. Në vija të përgjithshme, ju, zotin Nesho, si e shikoni këtë lloj përpjekje në këtë kohë për korrigjim të kufive, po që në fakt u abuzua edhe me artikulimet të tjera, sidomos nga klasa politike në Kosovë, që për i vërtetës është shumë e ndarë në këto qëndrime? Unë mendoj që ka një të drejtë, sepse nuk është vetëm klasa politike, opozita dhe institucionet kryesore në Kosovë, që të shikojnë që, por janë edhe figurat kryesore ndërkombëtare që e kanë jetuar atë kohë, se kanë marrë pjesë direkt ose indirekt në dhënien dhe formimin e Republikës Kosovës. Dhe këtë duhet ta pranojmë të gjithë, që kjo është një iniciativë jo vetëm e popullit të Kosovës për vetëvendosje, por edhe të Komitetit Ndërkombëtar që gjeti një zgjidhje për t'i dhënë fund jo vetëm konfliktit në Ballkan, por edhe krijimit të një shteti të lirë, demokratik, multietnik, që të zhdukte, të hiqte të gjitha konfliktet dhe të realizonte paqen dhe sigurim. Edhe kjo ka qenë një proces që ka vazhduar. Unë t'ju jap vetëm një fakt që deri në 2003 as zonja Albright, sekretare e shtetit, e cila ka një rol të jashtëzakonshëm në këtë gjë, po edhe Kofi Annan, nuk kishin vendosur se çfarë statusi të ardhshëm do kishte Kosova. Domethënë, kanë qenë aktorë të tjerë të cilët kanë insistuar që realizimi i paqes edhe stabilitetin në Ballkan kërkon të krijojë një republikë e re dhe vazhdojnë me procesin duke kaluar që nga standardet para statusit, me planin, me grupin e kontaktit, dhënien e definicioneve kryesore ku do bazoheshin, domethënë Kosova, Republika e re e Kosovës, plani aktisar që është pjesë përbërëse e Kushtetutës së Kosovës. Zotin Nesho, ju mendoni se cënon paqen dhe stabilitetin një veprim i tillë? Unë mendoj që... Edhe kur dy vendet shprehen pro? Pa diskutim. Ka një moment që këtu duhet vlerësojmë atë dëshirën e mirë të liderave për të gjetur një zgjidhje. Dhe kjo është për të përgëzuar. A është zgjidhje e mirë? Neve shikojmë pozicionin e dy vendeve. Për Serbinë, po, sigurisht, nga ajo që ka humbur, ajo kërkon të rifitoj nga i çgjëja, si thot një studius ndërkombëtar, që njeh rajonin shumë mirë, Ivan Vojvoda, dhe një lëvizje e tillë sigurisht do t'i rrisi kredibilitetin politik. Kosova humbet. Pse humbet? Kosova humbet për arsye sepse rikthen një marrëveshje të pakërkuar, të panevojshme. Domethënë, aty ku komuniteti ndërkombëtar e ka mbyllur këtë proces, vetë liderët e Kosovës pranojnë që të ketë një diell të ri. Por situata sot në botë është shumë komplekse. Dhe ne kemi thënë që nga sistemi një-polar, që drejtojë nga Shtetet Bashkuar të Amerikës dhe rendi demokratik që vepronte dhe kishte i dha dhe mundësinë Kosovës dhe pjesës të krijonte Republikën e saj, të bënte atë korrigjimin e veprimit historik të fuqive të mëdha që e shkëputën nga Shqipëria, duke u bazuar në një filozofi të re të shekullit të 21. Tani jemi vetë ne që kërkojmë që kjo çështje të diskutohet aty ku është vija e kuqe ose problemi kryesor që është shkëmbimi i kufive. Gjë që vetë autorët, komuniteti ndërkombëtar nuk e lejon një gjë të tillë. Në mënyrë eksplicite, të qartë, ka thënë që Kosova nuk mund të bashkohet me asnjë shtet tjetër ose me një pjesë të një shteti tjetër. Do të thënë janë një nga parimet bazë të pranuara nga Komiteti Ndërkombëtar. Së dyti, ne humbasim partnerin kryesor
strategjik që është Shtetet Bashkuara të Amerikës. Duhet jemi koshient që çështjet kanë evoluar, nuk kemi një administrat që e ka realizuar dhe ka marrë pjesë bashkë me komunitetin ndërkombëtar për të luftuar spastrimin etnik në Kosovë dhe për të dhënë një drejtësi në këtë zonë ballkanike, po kemi një administrat që ka një këndvështrim tjetër për botën, që ka shumë është postuar vëmendje ndaj kësaj gjëje, ose të paktën në duke. Edhe duhet jemi realist, që nuk kemi shumë kohë që vetë presidenti Trump në një intervistë në Fox e përshkroi këtë ngjarje që njerëzit në këtë rajon të botës janë të fortë, ndoshta edhe të egër. Domethënë, minimalisht neve nuk do të kemi vëmendjen e faktorit kryesor ndërkombëtar që ka qenë historikisht në procesin e bërjes së Republikës së Kosovës. Mund të kemi një zgjidhje e provokuar nga vetë ne, që ne nuk e dim se çfarë zgjidhja dhe kush do të jenë konsekuencat e saj. Edhe kjo është në bazë të zhvillimeve të marrëdhënieve ndërkombëtare. Po çikosh që nga lufta e Peloponezit, që mbahet si një nga traktatet bazë kur marrin rrjedh, domethënë mendimet filozofike dhe të politikës jashtme, thuhet që mos u fut në lojën e fuqive të mëdha, se fuqitë e mëdha gjithmonë bëjnë atë që duan, ndërsa fuqitë e vogla janë të detyruara që të bëjnë atë që u kërkohet ose në atë këndvështrimin e tyre të vogël. Domethënë, në këtë kuptim ne futemi në një lojë që ne nuk e dim se çfarë do të jenë rezultatet dhe çfarë do të mbasi Kosova. Edhe për të realizuar, pavarësisht nga qëllimi i mirë, ndoshta disa mendojnë që një lëvizje të tillë mund të krijojë një precedent ku Shqipëria mund të bashkohet në të gjitha pserat e saj natyrale ose të tjera, këtë është me shumë konsekuencë, sepse futemi drejt një loje të fuqive të mëdha që jo vetëm interesat e fuqive rajonale si Rusia dhe Turqia do të aktivizohen në mënyrë të fortë për të përfituar sa më shumë në projektet e tyre që kanë, por nuk do të kemi dhe një Shtetet Bashkuara të Amerikës e cila do të jetë në përkraje, siç ka qenë plotësisht në një skenar që nuk e kanë vendosur ata, se kjo është çështja. Se po të ishte që ata do të kërkonin diçka për të arritur stabilitetin, janë aktorët e vegjël të Ballkanit, të cilët mund të çojnë në një krizë me pasojat të jashtëzakonshme, jo vetëm nga këndvështrimi jonë që kemi në lidhje me Kosovën dhe çfarë mund të ndodhi më vonë, por mund të ketë edhe për paqen dhe sigurinë, mund të ketë një precedent negativ që vendet e tjera të kërkojnë ta përdorin këtë, si Bosnja-Hercegovina, po pse jo edhe në vendet të tjera shumë sensible në Ballkan, si Malizi, Maqedonia dhe tjerë. Në fakt, zoti Nesho, e gjithë ajo që në fakt na bën të çuditshme gjithë të situatë, ne kemi bërë shumë biseda në studio me ju, me të tjerë personazhe të cilët e njohin situatën në Ballkan dhe në rajon, është fakti që pse kërkon Kosova kur probabiliteti, paktën sipas analizave, është që dalë me humbur nga kjo situatë dhe nuk e kërkon vetë Serbia. A mos ndoshta këtu luhen pastaj ato bashkëpunimet, teoritë e konspiracionit që përdorin disa uzduhet ti përmend me ju? Po sigurisht. E para njërë është influenca gjithmonë në rritje e Serbisë, e cila po luan jo vetëm me një veprimtari diplomatike në Ballkan, kanë bashkërenduar me udhëheqësit ballkanik, të cilët në ndonjë rast qëndrojnë mbrapa, nuk dua të them vetëm naiv, po edhe pa në një eksperiencë, sepse në fundit nuk mund të zgjidhësh çështje të tilla madhore, siç janë çështjet e geopolitikës të Ballkan, vetëm me aktorët lokal ose duke u besuar në atë partnershipin me presidentit Vučić. Kërkon që të kesh edhe përkrahasin e këtyre skenarëve, sepse gjithmonë kështu ka ndodhur. Në këtë kuptim, ky është një gabim. Dhe ky është një gabim. Së dyti, nuk mendojmë ato evolucionin e botës moderne dhe çfarë po prodhon tani, që nuk do të kemi të njëjtat kushte të cilat sollën konditat për krijimin e Republikës Kosovës. Domethënë, pavarësisht se duket shumë teknike, pavarësisht se në shumë raste nga protagonistët udhëheqësit ballkanik duket sikur është një shkëmbim i barabartë territoresh, kjo është një problematika e kësaj që ndron në hapjen e një çështje që fuqitë e mëdha pasi e kanë mbyllur si një element historik që ka marrë fund, ka marrë zgjedhjen, e zauruar për këtë gjë, këta e riapin prapë. Dhe kush do të jenë të mundurit? Unë mendoj që të humburit do të jetë Kosova, sepse së paku do negocioj në kushte
të favorshme për Serbinë, edhe së dyti në një klim që nuk ka faktorin ndërkombëtar kryesor, sidomos Shtetet Bashkuara të Amerikës, që të përqendrohen dhe të kenë të njëjtin angazhim siç kanë patur në vitet e krijimit të Republikës Kosovës dhe procesit të mbarimit të luftës dhe genocidit atje. Shumë e drejtë. Në këndvështrimin tuaj, zoti Nesho, si komenton deklaratën në një ditë më parë të presidentit Vučić, i cili tha se nuk do të lejojmë asnjë aktor që të ndërhyjë në zgjidhjen e problemeve mes shqiptarëve dhe serbëve, duke i quajtur dhe dy popujt më të mëdhenj të Ballkanit. Mund të zgjidhen këto problematika vetëm pasi ju folit për ato kapituj të mbyllur që nuk mund të hapen pa vendosur? Sepse ka një gjë që edhe nëse bëhet një marrëveshje të anshme, së pari duhet kemi parasysh që Vučići asnjëherë nuk ka pretenduar që për njojën e Kosovës. Kërkon që të bëjnë dealin, të arrijë atje ku kërkon të arrijë, dhe pastaj nuk dihet procesi se si përfundon, se do të shkojë sigurisht në Këshillin e Sigurimit. Po lojtarët kryesor nuk janë më Serbia, nuk është as Shqipëria, po do të jenë fuqitë që mbajnë veto në Këshillin e Sigurimit, siç është Rusia. Domethënë, kush do të jetë problematika që do shtrohet në Këshillin e Sigurimit duke marrë precedent nga një deal i tillë? Do të kërkojnë rusët për të bërë atë mundësinë e zgjidhjes problemeve të tyre të mbeta të ngrira në Gjeorgji me çështjen e Osetisë, apo edhe me problemet e tjera që kanë të njëjtën filozofi, mbrojtjen e interesave të popullsisë ruse në zonat e ish Bashkimit Sovjetik. Është çështja e Krimes, është çështja e Ukrainës edhe shumë gjëra të tjera. Domethënë, kjo deal që duket sikur do të zgjidhë çështjen, mund të nuk ju takon atyre aktorëve të cilët do të vendosin për fatin e njohjes Kosovës si një subjekt i ri i Kombeve të Bashkuara. Domethënë, procesi hapet, por nuk dihet se si do të përfundojë. Futemi në një lojë që dim vetëm fillimin, që ne e provokojmë, asnjë nuk na e ka kërkuar, që nuk marrim parasysh që fuqitë të tilla të rëndësishme si Gjermania na mbrojnë dhe na thonë që mos e bën këtë, që elementët kryesor të institucioneve ndërkombëtare janë skeptik për një zgjidhje të tillë dhe nuk është një, po janë disa, dhe marrim atë me kokë fortësi për të realizuar. Për Vučićin është mirë sepse realizon diçka, siç e tham, nga asgjëja. Po kush janë interesat tona, dhe unë mendoj që ky duhet të ketë një reflektim, nuk është çështja që të çohet deri në referendum dhe pasaj të lajm duart, si i thonë, si Pons Pilati, që nuk e pranuan popujt, edhe ky mund të jetë një nga variantet për të justifikuar, por duke bërë atë protagonizmin në ngjarje ndërkombëtare që në fund të fundit humbin vlerën e seriozitetit të një shteti të ri i cili duhet të ecte në atë rrugë së bashku me Komitetin Ndërkombëtar për të realizuar ato detyra dhe qëllime për të sjellë një mirëqenie popullit të Kosovës. Por ju parashikoni që do të ketë një kthim pas nga kjo ide, sepse duket sikur deklaratat çdo ditë po evoluojnë dhe po shkojnë drejt takimeve të ndryshme mes dy krerëve të shtetit Kosovës dhe Serbisë. Ata mund ta bëjnë, se po të shikosh, nuk ka ndonjë diferencë edhe në deklaratën që bën zyrtarët e lartë të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Domethënë, edhe Këshilltari i Sigurimit Kombëtar, zoti Bolton, nënvizoi diçka që është e ditur, që presidenti Trump në vitin e kaluar, në gjatë mbledhjes së Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, deklaroi që ne nuk futemi në sovranitetin, por e respektojmë sovranitetin e çdo vendi, duke qenë këto edhe vendet të cilat neve nuk na pëlqejnë. Domethënë, kjo është baza e respektimit të sovranitetit si subjektet barabarta në drejtën ndërkombëtare, secili shikon interesat e tyre. Dhe po të shikosh, përgjigjja e tyre është një përgjigje diplomatike që të gjithë janë të aftë të negociojnë dhe ne pasaj do të mbledhemi dhe të shikojmë. Problemi është që ne nuk e dim se ku shkon ky proces, ne nuk e dim sa ambicioz dhe sa të egër do të jenë fuqitë rajonale të cilat me domosdo kanë projektet e tyre si Rusia, e cila nuk kërkon që një Ballkan të integruar në aksin Euro-Atlantik, që vendet ballkanike të bëhen pjesë të NATO-s, do të shtri influencën e saj në të gjitha mënyrat. Kemi Turqinë që po ashtu kërkon, sepse në fund fundit edhe ajo ka ambicjet dhe strategjinë e saj për të bërë perandorin otomane, po nuk mund të bësh një perandori pa vende vasale. Edhe kjo është Siria mbaroi për arsye sepse influencat ruse, po edhe amerikanët me kurdët në luftën kundër ISIS, po edhe në zgjidhjen strategjike të Sirisë, nuk i jep mundësim për të ushtrirë në jug, e vetmja mundësi do të jetë
të shtrihet në perëndim në vendet ku ajo pretendon që ndan një kulturë edhe një fe që është shumë esenciale në surinë e përbashkët. Do me thënë, këto janë sfida shumë të mëdha. Kjo është ajo që përbën thelbin mosafet kutia e Pandorës, sepse në fakt edhe duke e vënë këtë në tavolinë të bisedimeve, shumë kush thonë që këto bisedime kanë mbaruar, por këto nuk kanë mbaruar sepse në fundit këto krijojnë precedentin e keq, këto krijojnë një diçka kur shihet qartë edhe nga jashtë që kush është pjesa e humbur, pavarësisht kompromisit edhe këtjerë, dhe nuk dihet se si do të negociohet midis fuqive të mëdha dhe kush do të jetë rezultati i të nesërmë. E qartë, zoti Nesho, faleminderit, kënaqësi që u pata në studio dhe ndam këtë bisedë bashkë. Faleminderit ju.